tjetër. Unë ju e dëgjua dhe insertin, por dua t'ju pyes. Rama propozon pra që KFOR-i të marrë në kontroll situatën në veri të Kosovës. Ju si parti opozitare, jeni dakord që kjo të ndodh? Tani, për vlerësimin tim, gjithsesi që forcat e KFOR-it duhet të jenë më shumë prezente në atë pjesë, por nuk duhet të neglizhohet asesi edhe prania e institucioneve të sigurisë së Republikës së Kosovës. Mm-hmm, e qartë. Por a do sillte kjo një lloj garancie, le të themi, dhe sigurie? Gjithsesi trupat e KFOR-it, në këtë rast trupat e NATO-s, duhet të jenë vigilente dhe prezente më shumë dhe më në mënyrë më të vendosur në atë pjesë të Kosovës. Që gjithsesi të jenë qyqen dhe të parandalojnë këto incidentet të ardhura nga Serbia. Në këtë rast jo nuk mjafton të thotë incidente po sulme terroriste të mirë organizuara nga shteti i Serbisë kundrejt shtetit të Kosovës dhe institucioneve të saj. Prandaj prania KFOR-it gjithsesi që duhet jetë më e madhe dhe më e vendosur, por bashkë me institucionet e sigurisë të Kosovës. Mm-hmm. Por në qoftë se ndodh kjo, pra që ka thënë dhe kryeministri i Shqipërisë dhe Rama që KFOR-i të marrë në kontroll veriun, çfarë do të thotë kjo për Serbinë? Po do të thotë që të ketë më pak gjasa që të ndërhy në mënyrë flagrante në sovranitetin e Kosovës dhe me këtë do të thonë kuptohet si një përgjigje e merituar për Serbinë si një faktor destabilizues i rajonit Ballkanit, posaçërisht për përpjekjet e saj për të minuar shtetësinë e Kosovës në atë pjesë të territorit të Kosovës përmes ndërhyrjeve flagrante me forma të ndryshme të veprime kriminale.